Turqia do të ketë në dispozicion më shumë se 20 miliard dolar për bugjetin e mbrojtjes në vitin 2024, duke shënuar një rritje për 150% nga bugjeti i këti viti në një lëvizje tjetër për të forcuar aftësine sa i mbrojtëse. Në vitin 2023, bugjeti për mbrojtjen dhe sigurin e Turqis është rrëdhjasht mbëdhjet miliard dolarë. Parlamenti votoj për të zgjatur mandatin që lejon forcat e saj të sigurist të kryen operacione ndërkufitare në Sirri dhe Irak për dy vjetë të tjera. Në një prezentim të projekt budgetit zëvëndës presidenti i Turqis, Cevdet Yilmaz, tha gjithashtu se i qeveria synon të dyfishoj po thuaj se eksportet e industrisë në mbrojtjes në 11 miljar dolar nga 6 miljar dolar aktual. Ilmaz shtoj se industria turke e mbrojtjes ka rritur vet një e shmërin saj në 85% nga 80% e vitit 2023. Turqia i kushton rëndësi të madhe vetë mja e shmëriz dhe ka investuar miljarda dolar në industrinë e sajtë të mbrojtjes gjatë viteve të fundit. Ankaraja përbalet me sfida në prokurim pasi administrata e Shëbëa për jashtoj Turqim nga programi i përbashkët F-35 për shkak të blerjes nga Ankaraja të një sistemi raketor rusë, së 400 në 2017. Shtetet e bashkuarat të Amerikës kanë blokuar gjithashtu një marveshje për avion luftarak Lockheed Martin F-16 për 20 miliard dolarësh për shkak të kundërshtimeve të Turqis për antarësimin e Suedis në NATO por edhe për të ndëshkuar presidentin Taj Perdoan për shkeljen e të drejtave të njeriut dhe për fluturimet në apsiren aerore të greqis fqinje përveç kësaj, disa antarë të NATO-s, veçanërisht Kanadaja, Gjermania dhe Franca, kanë vendosur embargo jo zyrtare të armëve ndaj Turqisë pas operacioneve të saj të njëanshme ushtarake në Siri vitet e fundit.